Gjatë javës në Kosovë dhe në komunën e Ferizaj do të mbaj mot kryesisht me vrënsira dhe me reshqet e dopta bore. Në viset malore, reshqet e borës do të jenë më të theksuara, kështu thonë nga Instituti Meteorologjik i Kosovës. Po, kjo javë do të jetë në ndikimin e fushave të fuqishme anticiklonike, kështu që motët do të jetë i qëndrueshëm, por që do të ketë edhe fjolla të dobta bore dhe riga të dobta shiu. Riga do të jenë ditët kur do të jenë temperatura pak sa më të larta, kurse fjolla të dobta të borës do të jenë në temperatura më të ulta. Në viset e larta do të kemi reshjet të borës të intensitetit mesatar. Shtypja atmosferike për moment në është 1018 milibar, do të thotë mbi vlerat e normales për 5 milibar. Lagësia relativare është 96%, dukshmërinë e kemi dikon 6 km, kurse erë kemi të dobët nga kryesisht nga pjesa veriore, shpejtësia së cilës po arrin nga 0.5 deri në 1 metër për sekondë. Gjatë javës në mëngjes do të kemi ngrica, kryesisht në viset e larta ku temperatura do të arrin deri do të ulën deri në minus 4 gradë Celsius, kurse në viset të ulta toka do të jetë paksa më rrëshqishme për shkak të lagësisë. Kështu që rekomandohet ngasit ose drejtuesit e veturave të kenë kujdes gjatë drejtimit të ato mjeteve ose të veturave të tyre. Si pas meteorologut, Besim Aliu, në vendet fshinje nuk do të jetë më të njëjtë, sikurse tek ne, temperaturat pritet të jenë më të larta. Një gjendje e njëjtë nuk do të jetë e motit edhe në viset e tjera, do të thotë në viset kufitare. Në Maqedoni temperaturat më të larta do të jenë 19 gradë Celsius, parashihet kemi rreshje të shiut të intensitetit të dobët. Në Shqipëri do të jetë më të kryesisht i qiellët, ditën e njëjtë edhe atje parashihet të kemi rreshje shiu, në viset të larta dhe rreshje bore. Temperaturat maksimale në Shqipëri do të arrin deri në 13 gradë Celsius, sot do të jenë edhe në Malë të Zi. Edhe atje parashihet të kemi rreshje shiu dhe rreshje bore në viset të larta. Si pas Aliut, muaj i shkurt pritet të jetë më i ftoftë se sa muaj i janar, ku dhe pritet të ketë edhe rreshje bore. Po, jo, parashikimi që ne muaj janar patëm temperatura më të larta dhe në bazë parashikimeve afat mesme shihet se muaj i shkurt do të jetë më i ftoftë se sa muaj janar. E ne në bazë të statistikave e dim se muaj janar gjithmonë ka qenë më i ftoftë se muaj i shkurt, por që këto anomali po ndodhin dhe rreshtet që ishin në rrafshin e Dugagjinit atje edhe në Drenas praktikisht kishin qenë ndoshta dash të jenë në formë të borës, por për shkak të këtyre temperaturave kanë qenë rreshtje shiu dhe e pam fatkeqësi që ndodhen atje. Gjatë kësaj jave në Ferizaj temperatura do të sillen nga më e ulta minus 4 gradë Celsius, ndërsa jo më e larta pritet të arrijë deri në 8 gradë Celsius.